Onu sen de et ye. Onu ne yapayım şu? Lan ben hiç konu ne etilerim şu an. Parçan da et ye. Yemi këto me Alaudinin, Bulin edhe Sijukin dhe sot kina me bo një challenge. Challenge është këtu i kina 3 pizza. Kush ka me hon ma shpejt pizza? Edhe se sam të fol. E vetëm ja herë në bod, një meti me anis dishka kështu vetë ta nise, ta boj që ishtë duhet. Sa ta dhina sot? Lo sot e ki fitu lojen e challenge-in e pizza. Stori, bo, bo, që bot i kina. Falenderit. Okej. Pak a shumë e u shpjegoj një mejti, sot i kena këtu tre pizza, një për mu, një për Bulin. Po, një për Bulin, një për mu. Po, një për një mejti. Dhe me thonë për të tret, ka një pizza, kush e ha pizzën ma shpejt? Kush e ha pizzën ma shpejt është ai fitus, në fond njoni që mejt, ka një dënim, po dënimin alo si kena caktu, thamë me caktu tash. Shka me caktu një dënim, kush mejt i fundi? Dhe fështri mas ma forë heq. Ide e fort. Ide e fort, po, atëherës mase që të kryet kjo... Po, ku mund është me neti pa fol? Video, live stream, s'ko me fol heq. Usas. Obo. Dënim, dhe më thonë një nabë. Dënim, po, dënim, mase të akrya video, që shkina minë live stream, kush hup, live stream s'ko drejt me fol heq. Asni lavë dretë. Okej, hajtë të shumë, kanal kanali që jenë mi pizza. Ajde, babi. Që? Unë edhe shumë me a hejkë qëto, së më të nga. Qështu? Tre pizza i tjena? Tre pizza i tjena. Ka dashtë? Ka dashtë, hajtë. Ajde hodhë. Apo i dojnë? Jo, kur zho s'ki dojsh? Kur t'ja nise, qatë herë? Dhe që pakës? Aji hozër? Hozër, ja. Aji hozër, anë? Hozër. Mos prajë ta rosin shpun. Mos prajë kishë. Hajde. Njo. Mos prajë. Mos prajë ka s'ti. Që se më kësë. Njo. Dhe, tre. Ma zveni të aktika. Ma zveni të aktika. Sa zorë kaka, vada t'kish mi marrë në e sok bërë. Mi të da pak t'kyrën t'kyrën. Kjera skutja. Ja, valla, ja. Përne ha. Së dhije, dhe nëse në hama ti me hongër. Këtë me hongër. E po hupe. Në përne ha. Ani, përne ha. Ma giù da poco. Ma in coia. E sosa. Valla e sosa. E sosa pasha Allahi. E sosa. Ti u be. Oj, më ka në olë, kështu e më ka po. Ola, më shumë që se jam të marë frima. Kur se më flarë, ma lezet. Valla, ma lezet se pi. A ti shka puna? Ketë me taktikat e mija këtë. Me taktikë matë mire s'gjeta më fund. Unë i palojsh a pizzat kështu tak tak tak, se më pat mu që jam t'i angër shpejt me njerë dhe ju me boj.
Sa fel loku, ta gjerë një taktik bënë vetë. Që ajo është, anki sa naturohën vetë, jo qka. Ola, ti jepsu vështë së gjukë mëllë, pëse ha pizë të kemë të adi? Bënë e challenge. Më jeve, Allah, kur kime fitu ti? Fitova. Qa fitova, jo? Kanter. Jo, be, qfar kanter, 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 be, Po hupe, edhe shtetë ti tanë live streamin zush me qitë za, a e di? A e di? Ta. Ullur. A dhe së në shkon ka shpia? Po, po, sonde dhe sa të tamune këtu i. Po. 5, 6, 7, sa ma qështu? A me një 27, vetëm. Qo një qatë? Ja, tanë live streamin e bajmë. Tanë live streamin e thamë edhe video është. Tanë live streamin s'ki drejt me nëzirë asë një za. Ja, mi se s'ka thonë. A ki thonë, a s'ki thonë, se ki zanat i ndronë, i ndronë lafët ti. I ndronë lafët. Ta shamë më banë me ide, i kemi shef pizza të kemi. Po, në gjep i kena shti, a donë të nëzajri për në gjep pizza. Unë atë këta për fillim se ki, ha, Allah, ki e kogën e ma tap, lap, haj. Më ma kini lanë atë me koret. Gjekta. Ta, edhe ajo, ki. Qërë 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 Unë e humbë ja, të qavimin më nga gësu. Unë e klire. Unë e klire. Unë e klire. Ma kallë i cilë listë të la qëke. Ha? Cilë listë të qikë qikë. E këmë të dao. Okej. Si që këmë thonë edhe videoklipat e tjere, këmë bo në formë të serijës, me au bo shoutout Instagramat, këtë ju që në këni bo follow, Kena t'i këshirë krejt kada kadal, shatau t'i ra dhe s'është sonë të tashira të zgjev një. Pse këshirë në Instagram t'emi? Hop kam dishka privat. Hop kam dishka privat, une. Pse ti mu mor me Instagram t'emi? Qo është, pse kam qesh? Po jo, kapi gjejsh. A ki Instagram t'ja? Po ta shof Instagram t'ja? Dra, dra, dra. I këve lesë, s'jaf lënë ma gjitë pluma për këtë mejmë. Po ja. Mos mu afrabe, vlo, s'du me t'a kalzu Instagram t'ja. Aca. E ka me pje telefon, loqë ku me pje, në zgjeda. Aj, zgjeda se. Zgjeda një onë. Ama hëtë s'pak shto. Veç pa mëllë, shkajtë u bo. Veç pa mëllë, të shumë. Tadam! Hëm! E kua, si i të më zgjeda. Abe, lejë një të zgjeda një vajtë? O, o, që, dhe të bëjnë. Tajna ndu, shi tajna ndu. Dhe të bëjnë, ma me përsa këte followin, se më ka më followin sa këmë këti. Kako, jo. A ne që nola. Dimon se dikë që. Hajde t'ja bojnë është ta. Bere këtu. Shoutout i nësët është. Këtë ju që në kërimu Instagram. Follow. Këna t'i po këtë followot që për abone. Këshu që kadar kadar këna mjau përmen krejtve e ebnat edhe këna mjau publiku këtë ve Instagram. Këshu që mësarën e me nabu follow në Instagram. Po që të keni linkin në description. A më jo vetë tonë, edhe tonin qita atëm. Vesh tejmin, një metin mëse për një followit. A dhe mëse për një subscribe. Okej, këtë gjalli këtu, pas ka emri Limon Sadiku. Nuk pas ka asni foto. Që, kjo është. Dhe që ka në shumë heshëm ka? Po, shumë heshëm pas ka të në foto, ama s'ko foto. Qajdi? Shoutouti për sonë të është ky Lëtë Shkomoni. Limoni. Që që nëse dhe edhe ju më bësh atë atë mësarën me më bo, veç mu. Edhe mu. Follow edhe bulin. Edhe një mejtin. Një mejtin. Një mejtin mëse barën. Bile unë mi abo unë follow, kështë e bala bulin. Po, mu një mi abo edhe unë follow një mejtin. Po, së kërish po. Pini luzerit s'ki dobi. S'ki ku gjallë, dobi. S'ki dobi. Po unë këtë loja që fitoj, ju një loj ma kini fitu edhe apet unë luzera. Amatërat e bame! Umbitët, u bovla! Po që që e bëjë? 10 minutave u bëjë! Ame kam tërt fitova që ateve se më bëmë film e që të besham. 10 minutave u bëti. Beleve kam tërt ku më dohe. Malë këm bashkë. Kina dohe. Ajde bëjnë. Kina dohe. Ja, s'jam i fond. Më durët s'jam i fond. Okej. E hupe. E dërzove loj. Shkën të shërë. Apet hupe. Dë të bëji. Dë të bëji. Ojta telefonin.
Se në shon kryu, ma edhe se në shon kryu. Taj mo, taj mo, taj mo, taj mo. Kujtë se në shon kryu? Kujtë se në shon kryu, në ti? Furati unë se në qaj kryu, në unë. Mi do klipi ishte kjo? Kujtë se në shon kryu, në ti, me. Na fnoj, mos u diktojnë se ku shie. Unë se në qaj kryu. Mi do klipi ishte kjo, më sarani me nabo. Subscribe kanalin, like video, në që te kini do like. Ma kam lësin që atë më nabo. Naj koment për nimet lozerin, me ashujt hashtag lozer. Pa tjetër. Edhe mos harroni me na bo follow poshtë në Instagram, se të me abo shoutout Instagramin, shifi, videoklipet e tjera.